Mondta, és kávém kapszú, most van, azt mondja, a siptóarimkat itt puszi. Siptóarimkat itt puszi. Ogasz. Filóni, i Amerikas, csinizete triviát, kum négy Amerik. Éve, heszik a pulmaspét. Jó, jó, dél. Új, szomra, a vennesté, jó, vestíve. Bevennesté, szom. Csáj, si hét, csáj, si nem jel van. Indar un përshëndetje. Si je si bakalan? Mir, e ju? Mir, faleminderit. Jemi shqyr. Inshallah që të trit e gëzojnë. Po ju, çish po duket ju? Çish po më më ja ton a janë në tem di me shkruagës. Emnin tem nuk di me shkru. Po. E kur ti më thon, po ka po flo fola. Filoni i Amerikës, që 23 vjetë këmë ne në Amerikë. Edhe hesi këtë punë ma shpejtë. Jo, jo, dil. U i thëmë në edhe nështi, jo dhe shtive. Për dhe nështi, thëmë, qaj që hesë, qaj të linë me avonë. Do me thonë të je gogja i tensionu me kryeministrin tonë, aktual. Pse? Se mirë, o, të punu mirë, o, kësë. Te që të mirë ka shku për spelonë në hasmit. Ka dhe drejtë, po. Edhe me këto ti po bën thirrje që ai më dhon dorëheqje? Po, edhe me ti po hecin që të që e shkapi lipi unë. E si më dalin televizor, më në herë kam u hik. Po. A vëm të regon, qka po kërkan të prej kërë ministri ton? Shka, ti shka, me aso, e jam të zonën që me hecë, me punu, e me drejtu hesafin, po, sa ma shpet, ma mirë. Terenia shkun port, edhe dojnë me dorë këtë pikë të ujtë. Po. Edhe kjo ty po të shqetson? Po, shka kujtë ujtë. Po ti për shambull para 23 viteve që the e këmë që vendin, për qërë arsye? Për shkun Amerikë? Për luftës. Për luftës? Për luftës të më dorë, në luftë që më konë, këtu, që ki shkarë që të konë, një shkarë që të konë komandirë, që ki ka pështu. Shkarë ka pështu? Shkarë ka pështu, Aso, a shqiptarim ka qitë përsi. Shqiptarim ka qitë përsi. Agës. Po se, mas i së vëdi me shkru, me lezu të në kadar-kadar, që atëherë të kishtë a kaldu drejtë. E, sot na nërveti, qatë po bëjmë. Edhe sot me hezë, ma mirë me hezë, me dërgju hesopët. Inderun, po du me të pytë pëso këtheve prej Amerikës, po më interesan kjo. Po në... August jëmë koni lekë, që kjesë muja në shtarë, e mëna, e mëna menë. Koronavirusi? Po, koronavirusi të ke, kjesë i lekë shumë, e qika së mëla, se qika kam, në Amerike kam qikën. Po? E qika së mëla, me zika të me fërë, që? Do të thotë? E se ke, ma mirë në Kosovë se këtu. Po që u emocionove gëgja shumë? Po, mirë këtu, këtu, August, mirë, po, qishë po shumë, unë e musë të mdo këtë. Musë për mdojë këtë që qenë të shku. Po shë shumë pa regullësia dhe që nuk po e të njëllat si duhet. Ha, qashtu. O, qashtu akës. A po më të regon, so kemi vujt ne si popull? Ha? So kemi vujt ne si popull? Me kitë, ma mirë heqë. Me kitë popull dhe që që këmë kjoj për para një konë të mirë. Që ta si të atë kjerekt jam. O. Në rejullë, në rumë. Herë. Shumë knaci që të akumë. He, që ashtu, falimi një, po të poshë, po më ka përcive, që të poshë këna dita, po më ka përcive. A ndiri shumë. Shumë po rrinë këmë okës. E s'ko problem është knaci për neve që të akumë gjithë dherë persona si. Amen, i sholla, i sholla dherë, që të lafë. Sholla ke shëndet. Që për shëndetje edhe falimi një për juve të trive. A ndiri shumë. I sholla e këzdojnë tritë, se për që kërë një, Deshi mërë një, vesh, deshi mërë se mërë një, po.